Shtrat, je e zhurmshme apo fjalë pak? E kush tha që nuk jam e virgjër? Ma. O mami. Ku e gjete atë kosin me banane? E bleva në market. Sa lek ishte? 600 lek. Prap shumë lek. Ua. Po rrish. Sot sapo e tha dhe një fjalë të urtë popullore që tha, në Shqipëri tha vihet vetëm për qejf dhe për të bërë trajtime estetike dhe e solla te kjo shoqja ime te Ina te The Glam House. Ça po i bën sot moj? I bëjmë enzimoterapinë. Ha? Për efektin lifting do punoj me muskujt. Po. Shkëlqim. Po unë këtu? Ne do bëjmë Hydra Fashion. Unë pastaj. Ti mas Donikës, tuj. Moj, ça ka ndryshuar një gjë që mua më zbret rimeli poshtë syve? Po e kam bërë me të ndryshëm. Nuk e di nëse është pudra, fondatina, pudra e njëjtë është. Mbase është prej fondatinës, ose edhe, nuk e di. Nuk kam një përgjigje. Si duhet të dalim njerëzit në një story? Si që janë, të dalim normal. Si të bukur? Në absolutisht jo. Po si? Pa filtra. Pa filtra, si që janë? Jo kështu me... Edhe ti pa filtra je tani. Po, s'po bëj kështu. Hey, hi YouTube. It's my vlog and I'm Sara Berisha. It's my channel. Si e ke YouTube channel. Si? Ah, Instagram. Instagram? Profile, yeah. Blogera, apo jo? Sa lekë ke story? Së fundi dhe moderator. Sa paguhesh për story? Kjo është si blogera. Blokere. Blokere. Jo blogere, është blokere. Sa paguhesh për story? Këta të dy janë personat që momentalisht xhelozojnë arritjet e mia. Faleminderit. Dal pritet ta bëj një kështu. Loser.